Zonja e zotërinj, ju përshëndes nga kjo hapësirë informative këtu në A2 CNN, kundër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Këshilli i emërimeve në drejtësi kalon kandidaturat për disa vende bosh në gjykatën kushtetuese dhe për inspektoratin e lartë të drejtësisë, gjithsesi mbetet ngërçi për ngritjen e institucioneve të reja të drejtësisë. Ilir Meta kthen ndryshimet e kodit penal të miratuara pak javë më parë nga mazhoranca. Këshilltarët juridik të krehut të shtetit kanë gjetur mbi vendosje dhe paqartësi në një sër nenesh të ndryshuara. Ju përshëndes nga Ditari orës 9 këtu në A2 CNN, unë jam Arlin Disa, ndër të tjera në këtë hapësirë informative do të ndiqni. Ndryshon ligji për dhënien e shtetësisë shqiptare. Ministria e Brendshme tani mund të anullojë shtetësinë nëse ka indicie se rrezikohet siguria kombëtare. Rikthehet ideja e shtetësisë shqiptare për investitorët strategjik, më lehtë edhe për familjet kosovare. Parku natyror i Krastës lihet në arrest të plot nga Bashkia e Elbasanit. Kodra me pisha e cilësuar si mushkëria e qytetit po shndërrohet në një hapësirë të mbushur me mbeturina. Irani nuk i druhet një lufte dhe paralajmëron se në qoftë se kjo do të ndodhë, ajo do të jetë nëna e të gjitha luftrave. Pavarësisht kësaj, presidenti Rouhani kërkon dialog me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Odise Roshi në formacionin më të mirë të javës së 4 të ligës së parë në Rusi me sfushori shqiptar shënoi edhe golin e fitores për ekipin e tij, si dhe u shpall lojtari i ndeshjes. Presidenti Ilir Meta ka rikthyer në kuvend ndryshimet që u miratuan pak javë më parë në kodin penal. Në argumentet e presidentit thuhet se ndryshimet paraqesin paqartësi në formulimin e disa paragrafëve të tyre, nuk janë në harmoni apo në ndonjë rast mbi vendosen në parashikime të tjera të kodit penal. Për pasojë, arsyetojnë këshilltarët juridik të presidentit, mund të ndodhë zbatimi i gabuar në praktikë apo keq interpretime në vendimet e gjykatave. Veç kësaj, presidenti vën në duke mos funksionimin e gjykatës së lartë, ndaj, thot ai, nuk mund të parashikohet se kur do të jetë e mundur kryerja e analizës për efektet që mund të kenë ndryshimet e propozuara të kodit penal mbi sistemin e drejtësisë. Marsita Xhaferllari ishte kandidatura e fundit e miratuar nga Këshilli i Emërimeve në drejtësi për vendet e mbetura bosh në gjykatën kushtetuese dhe për atë të inspektorit të lartë të drejtësisë. Por mbledhja e tej zgjatur e KED-s gjithsesi nuk ka ndryshuar asgjë në ngërçin që ka përfshirë tashmë procesin e ngritjes së institucioneve të reja të drejtësisë. Këshilli i Emërimeve në drejtësi dha një karton jeshil për kandidimin e Marsita Xhaferllarit për pozicionin e inspektorit të lartë të drejtësisë. Në mbledhjen e së martës, KED vlerësoi se ish kryeinspektorja e KLD-s i plotson të gjitha kushtet ligjore për të qenë pretendente si titullare e ILD-s, institucionit që do të hetojë shkeljet disiplinore të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Sfida për të ishte jo e lehtë, pasi Xhaferllari doli pa vendim gjatë procesit vetingut. Komisionerët mbyllën rivlerësimin pa një verdikt përfundimtar me pretendimin se ajo e kishte humbur statusin e magjistrates. Këshilli i Emërimeve lejoi kandidimin e Xhaferllarit edhe për një vend vakant në gjykatën kushtetuese. Në mbledhjen e nisur tej orarit të paracaktuar për shkak të vonesës së prokurores së përgjithshme të përkohshme Arta Marku, antarët e këshillit vendosën të shtyjnë për të premten vendimarrjen se si do të procedohet për një vakancë në ILD dhe dy të tjera në kushtetuese. Në këtë mbledhje pritet të shpallet e hapur procedura për pikëzimin dhe renditjen e kandidatëve për këto institucione, si edhe të nisë intervistimi i tyre. I pari në listë që do të përballet me antarët e KED është prokurori i krimeve të rënda Besnik Muçi, kandidat për në kushtetuese. Intervistimi i kandidatëve të tjerë pritet të zhvillohet të premten. Me gjithë angazhimin e Këshillit të Emërimeve në drejtësi, situata nuk duket shumë e favorshme për ngritjen e inspektoratit të lartë të drejtësisë. Mbetja në garë e katër kandidatëve nga 5 që kërkon ligji, duket se do të shtyjë me disa muaj finalizimin e tij. Ndërkohë, më shumë se 600 ankime ndaj gjyqtarëve, prokurorëve nuk ka kush i heton.
Më shumë se 3 vjet nga ndryshimet kushtetuese që shënjuan nisjen e reformës në drejtësi, vendi nuk ka ende inspektorin e lartë të drejtësisë. Sipas ligjit, ILD është autoriteti që shqyrton ankesat dhe heton gjyqtarët dhe prokurorët e dyshuar për shkelje administrative. Kalimi i filtrit verifikues të KED nga Marcida Xhaferllari çoi në 4 numrin e kandidatëve të lejuar për këtë pozicion. Ajo do të konkurojë me Artur Malajn, Artur Metanin dhe Eris Hysin. Kandidimi për inspektorin e lartë nuk ju lejua vetëm pretendentit Klodian Rado. Nëse nuk do të ketë një vendim gjykate që rrëzon KED-n për moslejimin e kandidimit të tij, gara mbetet me 4 vetë, ndërkohë që ligji kërkon të paktën 5 kandidat. Kjo situatë shton mundësinë e rihapjes së garës nga e para, çka do të shtynte me 3-4 muaj të tjerë ngritjen e ILD-s, një nga institucionet më të rëndësishme të drejtësisë së re. Nga ana tjetër, ankesat ndaj gjyqtarëve dhe prokurorëve nuk ka kush i heton. Burime pranë Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe atij të prokurorisë bën me dije për A2CNN se totali i ankesave në pritje të shqyrtimit ka kaluar shifrën 600 dhe ka trend dritës nga dita në ditë. Sipas burimeve, çdo ankesë është protokolluar dhe arkivuar dhe do t'i përcillet inspektoratit pas formimit të tij. Ndërsa Këshilli i Emërimeve në Drejtësi përpiqet të zgjidhë ngërçin e krijuar në kushtetuese dhe Inspektoratin e Lartë të Drejtësisë, Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës thekson edhe një herë vlerën e vettingut të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Përmes një videoje të radhës në Facebook, pikërisht kur po niste mbledhja e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, Ambasada Amerikane shpjegoi për qytetarët procesin e vettingut. Gjyqtari e prokurori kalojnë në sitën e kontrollit figurës, aftësisë profesionale dhe pasurisë për të kualifikuar siç presupozohet me kushtetut dhe ligj më të mirët për drejtësinë. SBA flet për një sistem drejtësie të korruptuar dhe të ndikuar politikisht, i cili nuk do të jetë i lehtë të zhbëhet, por që vettingu do të garantojë kthimin e besimit tek qytetarët se të gjithë janë të barabartë përpara ligjit. Nëse gjyqtari apo prokurori gjendet i paaft, ai ose ajo mund të shkarkohet, ose mund t'i duhet të kthehet në shkollën e magjistraturës. Synimi i procesit vettingut është të krijojë një sistem me gjyqtar dhe prokuror kompetent. Ky është vettingu. Nuk ka qenë një proces i lehtë, por eliminimi i korrupsionit dhe rindërtimi i besimit nuk janë të lehtë. Në ditët e shkuara, cili do me para apo pushtet mund të çonte vendimet e gjyqtarit apo prokurorit në favor të vet. Gjyqtarët dhe prokurorët që kanë kaluar vettingun do të veprojnë sipas rregullave dhe kushdo do të jetë i barabartë përpara ligjit. Këshilli Bashkiak i Kamzës konstituohet sot në mesditë dhe në një ceremoni që pritet të mbahet në shkollën Hillary Clinton, socialisti Rakip Suli do të betohet si kryebashkiaku i ri i kësaj bashkie, bastioni i demokratëve. Lulzim Basha akuzoi disa prej kryebashkiakëve të dalë nga 30 qershori si subjekte të dekriminalizimit dhe si të korruptuar, duke filluar me Kamzën, Shkodrën, Lezhën, Krujën, Tërmetin apo Vorën, ndërsa Edmond Spao, në kryetari demokrat, tha se mbledhja e thirrur nga prefektja e Tiranës është e paligjshme pasi sekretari i Këshillit Bashkiak në zbatim të ligjit për pushtetin vendor e ka thirrur mbledhjen më datën 14 gusht. Partia Demokratike ka depozituar në prokurori kallëzimin penal për prefekten e Tiranës Suzana Jahollari. Duke zbatuar urdhrin e paligjshëm të Edi Ramës, ajo ka shpërdoruar detyrën dhe duhet përgjigjet para drejtësisë. Mbledhja e paligjshme e Këshillit Bashkiak të Kamzës është një rast më shumë që tregon se kryebashkiakët i legjitim të 30 qershorit nuk do t'i shërbejnë interesit publik dhe nuk do të marrin vendime në interes të qytetarëve. Ata do t'jenë veç se disa kukulla tjera në duart kriminale dhe hajdute të Edi Ramës. Kreu i Partisë Agrare Ambientaliste Gronduka tha këtu në A2CNN se nuk ka përçarje mes opozitës, ai komentoi edhe ndërhyrjet e presidentit Meta dhe kushtin e Bashës për çuarjen para drejtësisë së politikanëve të korruptuar. Dorëzimi i kërkesës për regjistrim në zgjedhjet e 13 tetorit në KQZ nuk lexohet si kundërvënie ndaj Partisë Demokratike për kreun e Partisë Agrare Ambientaliste Gronduka. Përkundrazi shton ai, ndajnë të njëjtat bindje. E rëndësishme është që nuk përçarhet. Aleatët janë gjithë bashkë, sepse ishim që të gjithë në një mendje. Do të thotë që njohim dekretin e presidentit dhe nuk njohim zgjedhjet e qershorit. Presidenti Ilir Meta gjithashtu nuk e njeh 30 qershorin dhe i ka vënë në dispozicion partive politike një tjetër datë zgjedhjesh, atë të 13 tetorit. Por apo merr kreu i shtetit rolin e kryeopozitarit? Nuk mendoj se Ilir Meta është futur në lojë në krah të opozitës. Përkundrazi, ai ka qenë kritik edhe ndaj
mendimet dhe veprimet të opozitës. Ndërsa jemi pak më shumë se 3 javë nga nisja e sesionit të ri parlamentar, kriza e mbartur nga fillim viti vijon. Krye-demokrati ka artikuluar një tjetër kërkesë, vënien përpara drejtësisë të politikanëve të korruptuar. A do të ishte kjo zgjidhja? Po patjetër, se po nuk u dënuan. Nuk e di, nuk i uroj kërkujt burgun, e kupton. Por problemi është nëse nuk dënohet një krim, nuk mund të ndërtosh qytetarë më të pastë. Qoftë ky krim ordinar, qoftë edhe krim elektoral. Mirë, do të shkojmë në Këshillin e Emërimeve në Drejtësi. Në një lidhje të drejtë për drejtë kam kolegun Armand Bajrami, i cili do të na sjellë detaje nga ky institucion. Armand, mirëmëngjes. Do të rikthehemi po ju drejtojmë shikuesve tek drejtësia dhe mbledhjet e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. Mandi, mirëmëngjes edhe një herë. Atëherë, a presim një vendimarrje sot? Ne pam zhvillimet e ditës djeshme në mbledhjen e radhës lidhur me gjykatën kushtetuese dhe Inspektoratin e Lartë të Drejtësisë. Sot presim një vendimarrje, çfarë pritet në vijim? Ditën e sotme, Këshilli i Emërimeve në Drejtësi kalon në një fazë tjetër të rrugës drejt plotësimit të vendeve të mbetura bosh në gjykatën kushtetuese me anëtar të cilët propozohen që vendosen nga parlamenti dhe nga institucioni i presidencës. Ditën e sotme, para Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, do dali një prej kandidatëve për gjykatën kushtetuese, prokurori i krimeve të rënda Besnik Muçi, i cili do të illustrojë intervistës që shërben për plotësimin dhe për renditjen e tij dhe pikëzimin e tij, pra vlerësimin final që do të bëjë dhe renditjen që bën mes anëtarëve Këshilli i Emërimeve në Drejtësi. Në fakt, ditën e sotme është vetëm kandidati Besnik Muçi i cili do të dalë para anëtarëve të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. Ka qenë, sipas informacioneve që kemi, ka qenë një kërkesë e vetë prokurorit Muçi për të pyetur ditën e sotme për shkak të një angazhimi familjar dhe për shkak të një arsye objektive të mungesës së tij ditën e premte, kur pritet të zhvillohen në fakt edhe seancat e tjera të intervistimit të kandidatëve të tjerë. Dua të theksoj Arlin që deri tashmë ne kemi 6 emra të cilët kandidojnë për vendet vakante në gjykatën kushtetuese, pra për vendet vakante që i takojnë presidencës dhe parlamentit. Këto persona të cilët do të garojnë tashmë dhe do të bëhet në mbledhjen e sotme përveç intervistimit të zotit Muçi, Këshilli do të deklarojë të hapur procedurën e pikëzimit dhe të renditjes së kandidatëve. Pra për në gjykatën kushtetuese janë 6 kandidatë deri më tani: Arta Vorpsi, prokurori Besnik Muçi, Elsa Toska, Fiona Papajorgji, Regleta Panajoti dhe Marsida Xhaferllari. Kjo e fundit në fakt u lejua kandidimi i saj në një vendimarrje ditën e djeshme, një vendimarrje deri diku në fakt një sfidë vështirë për Marsida Xhaferllarin, pikërisht për faktit se në shkallën e parë gjatë kalimit të procesit vettingut, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit nuk doli me një vendim përfundimtar për të. Ata argumentuar se zonja Xhaferllari ish kryeinspektore e Këshillit Lartë të Drejtësisë, ish Këshillit Lartë të Drejtësisë dikurshëm, nuk dolën me një vendim përfundimtar me pretendimin se ajo e kishte humbur statusin e magjistratës dhe kjo duk që mund të rrezikonte edhe rrugtimin e saj drejt gjykatës kushtetuese, por nga ana tjetër Këshilli i Emërimeve në Drejtësi ditën e ndjeshme vendosi dhe vlerësoi se zonja Xhaferllari i plotësonte të gjitha kushtet e nevojshme ligjore për të qenë pjesë e garës për një pozicion në gjykatën kushtetuese. Por nga ana tjetër dua të theksoj Arlind që jemi tashmë në një situatë ku ndonë se janë 6 kandidatë, sërish ne kemi 2 vende vakante të tjera në gjykatën në kushtetuese, për shkak të eliminimit nëse do të shprehemi të kandidatëve tjerë për shkak të kushteve ligjore, tashmë do të vërehet në fakt në mbledhjen e së premtes, pritet që Këshilli i Emërimeve në Drejtësi të marrë një vendimarrje se si do të procedohet nëse do t'i bëhet thirrje parlamentit dhe presidencës të shpallen edhe një herë të hapur, pra të bëjnë dhe një herë thirrje për aplikime për një vend vakant përkatës në gjykatën kushtetuese. Armand Bajrami, të falenderoj për këto detaje dhe informacione që përsolla.
Shtetësia shqiptare që është dhënë me dekret të presidentit mund të hiqet nga Ministria e Brendshme në rast kur ka informacione se cënohet siguria kombëtare. Kjo ishte një ndër risitë e ligjit të ri për shtetësinë, ku parashikohen kriteret e reja për fitimin e saj. Rikthehet edhe ideja e shtetësisë shqiptare për investitorët strategjik. Debatet për kriteret e reja për shtetësinë shqiptare janë sqaruar me anë të një deklarate përshtyp nga Ministria e Brendshme. Kështu, nga hyrja në fuqi e këtij ligji, në rastin kur cënohet siguria kombëtare nga një person që ka fituar shtetësinë shqiptare, me anë të një dekreti presidencial, Ministria e Brendshme mund ta heqë këtë shtetësi. Të cilët me dekret të presidentit të Republikës fitojnë shtetësinë shqiptare, në momentin që ne kemi të dhëna qoftë edhe nga, pra qoftë me informacion policor, pra nuk flas vetëm për shërbimin informativ shtetëror, apo dhe nga agjencitë të tjera të huaja, ligjzbatuese, ne kemi të drejtë që të vëmë në lëvizje procesin për heqjen e shtetësisë së këtij personi. Voda saktësoi edhe kriteret e marrjes së shtetësisë nga investitorët e huaj. Ne duam të jemi tepër të kujdesshëm, thash, për të ruajtur standardin dhe për të qenë sigurisht të hapur për të mirëpritur investitor të besueshëm në territorin e Republikës së Shqipërisë. Nga ana tjetër, çdo kush që provon se ka origjinë nga një i paralindur deri në shkallë të tretë me origjinë shqiptare, do të mund ta fitojë shtetësinë. Duke pasur si kriter shtetësinë dhe jo etninë. Pra, të gjitha ata shtetas të huaj, të cilët jetojnë jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë dhe arrin të provojnë që kanë origjinë, por gjithmonë me të paralindurin deri në shkallë të tretë me shtetësi shqiptare, do të mund të fitojnë shtetësinë shqiptare. Ne kemi raste, ka shtetas nga Kosova, nga Maqedonia e Veriut, nga Malizi, po ka shqiptare edhe nga Siria, në fakt, pra me origjinë të largët kryesisht, me sa kam parun edhe nga praktika që ndjek nga qyteti Shkodrës, pra që kanë lidhje, që e vërtetojnë shtetësinë shqiptare, kryesisht nëpërmjet regjistrave të vjetër të gjendjes civile të kohës së mbretit Zog, dhe ata sigurisht kanë të gjithë të drejtën të aplikojnë dhe të fitojnë shtetësinë shqiptare. Sipas zëvendës ministres Voda, ligji i ri për shtetësinë është brenda direktivave dhe standardeve të parashikuara nga Bashkimi Evropian. Policia arreston 3 vëllezër të cilët akuzohen për gjobvënie. 3 vëllezërit me origjinë nga Dibra kërcënuan një person me jetë nëse në këmbim nuk merrnin 50.000 euro. 3 vëllezër në prangat e policisë pasi kërcënonin një person se do ta vrisin atë dhe familjen e tij nëse nuk u jepte 50.000 euro. Pas denoncimit të bërë nga ana e të riut, i cili mësohet se jeton në të njëjtën zonë me të arrestuarit, policia në bashkëpunim dhe me prokurorinë e krimeve të rënda finalizuan operacionin e koduar Brothers. Këto janë vëllezërit e prangosur Jackson e Uger dhe Alex Titini, të 3 nga Dibra por me banim në Tiranë në rrugën Jordan Misja. Nga të dhënat e deri tanishme rezulton se Uger Titini është personi që kishte gjetur prende nëpërmjet kërcënimeve të tij dhe vëllezërve, njëri prej të cilëve sportist karateje kërkonin shumën e eurove. Ky është rasti i dytë i gjobvënies në kryeqytet. Disa ditë më parë policia arrestoi 30 vjeçarin Edmond Gecaj. Ai kishte vendosur një biznesmeni në Tiranë gjob prej 12.000 eurosh. Pasi kishte paguar 7.500 euro si përmarrësi, kishte lajmëruar policinë, e cila arrestoi në momentin që do merrte pjesën e mbetur të parave. Bashkia e qytetit Elbasanit e ka lënë në arrest parkun e Krastës. Kodra e mbjell me pisha e cilësuar edhe si mushkëria e qytetit, po kthehet në një vend mbeturinash. E cilësuar si mushkëria e gjelbërt e qytetit të Elbasanit, kodra e Krastës e pyllëzuar 6 dekada më parë, duket se është lënë pas dore nga pushteti lokal. Në kushtet kur parku Rinia prej 3 vitesh vazhdon rikonstruksionin, kodra e Krastës mbetet i vetmi vend ku qytetarët Elbasanas mund të kryejnë shëtitje, ece dhe vrapime në natyrë dhe ajër të pastër. Por përveç asaj që ofron natyra, Krasta po vuan thuajse inekzistencën e strukturave lokale, që kujdesen minimalisht për pastërtin. Këtë fakte konstatojnë çdo ditë si të rinj, ashtu edhe më të moshuarit, që preferojnë të mbajnë në formë trupin dhe shëndetin e tyre në këtë kodër. Dodja pak a shumë edhe pastërtia mbi gjitha. Uji dhe stolet mungojnë shumë. Uji s'ka fare herë për. Është e pastër? Jo, s'është shumë e pastër. Krasës i mungon pastërtia, i mungojnë trotuaret, investimet e lëna për gjysmë,
dhe shpërfaqet zezë, pavarësisht nga bukuria e natyrës. Ka shumë punojës bashkie që vi të pastrime dhe gjelbërime që vi vërdall për 5 zyra dhe jo për një atraksion të tillë. S'ka nevojë të flasën me këto, s'ka nevojë fare. Nuk e vlen. Me shiko, edhe gjatë tjetër skeqës që thu. Shikoj e vetë. Gja bukur ba që u vestu ba ke rruga, për do të mirë mbajt, asë gjatë tjetër. Për të pyet pastaj. Në këtë situatë kanë përgjegjësinë e tyre dhe qytetarët, të cilët hedhin vende pa vend ambalazhet e ushqimeve dhe pijeve që konsumojnë. Por nga ana tjetër, është fakt që bashkia e ka lënë thuajse jashtë çdo vëmendje këtë park. Madje edhe në rrugët e qytetit shumë pranë bashkisë vëren mbeturina dhe nuk është e vështirë të kuptosh që punëtorët e pastrimit kanë kohë që nuk e bëjnë punën e tyre, ndërsa bashkia ka kohë që nuk kontrollon ata që paguhen me taksat e qytetarëve të Elbasanit. Teksa mbështesin aksionin e qeverisë kundër informalitetit, prodhuesit propozojnë njëkohësisht edhe ulje të taksave për bizneset. Kryetari i shoqatës së eksportuesve shqiptar Alban Zusi shprehet se masat për formalizimin e ekonomisë duhet merren një lloj mbi të gjithë operatorët dhe jo në mënyrë selektive për bizneset të caktuara. Prodhuesit mbështesin aksionin kundër evazionit, por kërkojnë nga qeveria që nisma të shoqërohet paralelisht edhe me ulje të taksave. Kryetari i eksportuesve shqiptar Alban Zusi tha se aksioni duhet të jetë gjithëpërfshirës për ta bërë këtë një proces të pakthyeshëm, i cili do të ndikojë drejt për drejt në rritjen ekonomike të vendit. Barazia është vendosur, ekuilibri është vendosur në treg, por është vendosur në pabarazi, është vendosur në mungesën e rregullave. Ne godasim në mënyrë të selektuar, nuk them selektim negativist, as me background politik, as me background korruptiv e tjerë, por thjesht me karakterin e show që po godas 2-3 që të mësojnë të tjerët, nuk funksionon. Duhet që masat të ndërmerren të gjitha në të njëjtën kohë, shkurt dhe mbi të gjithë operatorët. Zusi shpreh skeptik mbi ndryshimet e paralajmëruara nga Ministria e Financave Anila Denaj lidhur me rritjen e gjobave për bizneset që shkelin ligjin në mënyrë të përsëritur. Sipas tij, penalizimi i tyre me masa të rënda ndëshkuese mund të dëmtojë zhvillimin ekonomik të vendit. Euro ka zbritur poshtë nivelit të 121 lekëve duke ju afruar nivelit më të ulët historik. Vlerësimi i monedhës europiane që pritet të vazhdojë deri në fund të këtij muaji vjen si rezultat i prurjeve të larta në valutë nga turistët dhe dërgesat në rritje të emigrantëve. Monedha europiane ka zbritur poshtë kuotës së 121 lekëve duke ju afruar nivelit më të ulët historik në 11 vitet e fundit. Sipas kursit zyrtar të Bankës së Shqipërisë, euro këmbehet në tregun e këmbimit valutor vendas për 120.7 lekë. Sasia e lartë e euros në qarkullim që vjen nga burimet informale, prurjet e larta në valutë nga turistët, si dhe të ardhurat nga emigrantët, janë edhe faktorët kryesor që kanë çuar në zhvlerësimin e mëtejshëm të euros. Ekspertët vlerësojnë se monedha europiane do të nënçmohet më tej deri në fund të këtij muaji për të stabilizuar më pas në shtator me mbylljen e sezonit turistik, që prej fillimit të këtij viti valuta ka humbur rreth 4 lekë duke prekur kështu rekordin historik më të ulët që prej vitit 2008, kur euro këmbej me 120.4 lekë. Këshilltari i presidentit amerikan John Bolton mund të vizitojë Beogradin dhe Prishtinën në fund të gushtit ose në fillim të shtatorit. Raportimi vjen nga mediat serbe që theksojnë se Shtetet e Bashkuara pritet nisë një fushat serioze për zgjidhjen e konfliktit mes Kosovës dhe Serbisë. Bolton më herët është shprehur i hapur edhe për idenë e shkëmbimit të territoreve nëse palët bien dakord. Mundësia e vizitës së zyrtarit amerikan është konfirmuar edhe nga ministri i jashtëm i Beogradit Ivica Dačić. Megjithatë, ai thekson se kusht kryesor për këtë është heqja e taksës 100% e vendosur nga Kosova. Ndër të tjera, Dačić njoftoi se do të udhëzojë të gjithë serbët që jetojnë në Amerikë që të votojnë për Donald Trump në zgjedhjet presidenciale. Shefi i diplomacisë serbe thotë se kjo do ta forcojë pozicionin e Beogradit në administratën e Washingtonit. Irani nuk i friksohet një luftë të mundshme, madje paralajmëron se do të jetë nëna e të gjitha luftrave nëse kjo ndodh. Presidenti Hasan Rouhani kërkoi rikthimin në bisedime me Shtetet e Bashkuara, por vendosi parakusht heqjen e të gjitha sanksioneve. Lufta me Iranin është nëna e të gjitha luftrave.
Deklarata e fortë vjen nga presidenti Hasan Rouhani gjatë një fjalimi, në të cilin paralajmëroi edhe një herë se lundrimi nuk është i sigurt në ngushticën e Hormuzit. Tensionet janë rritur ndjeshëm mes Iranit dhe perëndimit që prej tërheqjes së vitit të kaluar të Shteteve të Bashkuara nga marrëveshja bërthamore. Rouhani u shpreh i gatshëm për bisedime me Washingtonin, por vendosi dhe një kusht. Republika Islamike e Iranit është në negociata dhe nëse Shtetet e Bashkuara dëshirojnë vërtet bisedime, atëherë duhet të heqin të gjitha sanksionet. U takon atyre të rikthehen ose jo në ujdin bërthamore, por duhet të heqin të gjitha sanksionet në mënyrë që të mos jenë më kriminal kundër të drejtave të njeriut. Presidenti iranian kërkoi që vendi i tij të lejohet të eksportojë naftë dhe vlerësoi punën e bërë nga ministri i jashtëm Javad Zarif, pasi administrata amerikane i vendosi sanksione. Frika për një përplasje të mundshme ushtarake në gjirin persik është rritur ndjeshëm, me Iranin që sekuestron naftëmbajtëse të perëndimit me arsyetimin se kanë shkelur rregullat ndërkombëtare të lundrimit. Rouhani i konsideroi kërcënimet e perëndimit të kota, duke thënë se gjatë sekuestrimit të një cisterne të Britanisë, një luftanie e këtij shteti gjendej fare pranë, por nuk ndërhyri. Gjithashtu paralajmëroi ushtritë e huaja në rajon që të mos provokojnë. Qeveria britanike i kërkon Brukselit të ndryshojë qëndrim dhe të pranojë ndryshime në ujdinë e divorcit. Johnson shprehet i gatshëm për dialog, por Bashkimi Evropian mendon se nuk ka baza për bisedime të frytshme. Qeveria britanike refuzon pretendimet se nuk është e gatshme të negociojë me BE-n dhe se dëshiron dështimin e bisedimeve për të lejuar një Brexit pa ujdi. Reagimi vjen pasi Brukseli e cilësoi si të papranueshme kërkesën e Londrës për të hequr mekanizmin frenues për Irlandën e Veriut nga ujdia e Theresa May. Negociatorët e BE-s u thanë diplomatëve europian se nuk ekzistonin bazat për diskutime të frytshme dhe se bisedimet ishin kthyer në pikën e 3 viteve më parë. Downing Street theksoi se Brukseli duhet të ndryshojë qëndrim. Kryeministri dëshiron të takohet me liderët e BE-s dhe të negociojë një ujdi të re, e cila nuk do të përfshi mekanizmin frenues antidemokratik. Ne jemi gati për negociata me energjinë më të madhe dhe shpirtin e miqësisë. Shpresojmë që Bashkimi Evropian do të rivlerësojë qëndrimin e tij për të lejuar ndryshime në ujdinë e shkëputjes. Marrëveshja e negociuar nga Theresa May është refuzuar 3 herë nga parlamentarët britanik, kryesisht për të ashtu quajturin backstop, mekanizmi që parandalon kthimin e kufive të fortë me Irlandën e Veriut. Nëse ai do të implementojë, Irlanda do të qëndronte e lidhur me disa prej rregullave të tregut të përbashkët të BE-s. Kryeministri i ri Boris Johnson është zotuar të përmbush divorcin brenda afatit të 31 tetorit me apo pa ujdi. Bisedimet të mëtejshme mes dy palëve nuk janë përjashtuar dhe samiti i G7-s në Francë në fund të muajit gusht mund të jetë momenti i së vërtetës. Skena teatrale më aktive edhe këtë vit mbetet teatri eksperimental Kujtim Spaj Vogli me numrin më të madh të shfaqjeve, por po ashtu edhe të publikut. Sipas të dhënave të Instat, teatrot po vizitohen më shumë nga vendasit, por numri i vizitorëve në muze, galeri dhe monumentet kulturës ka rënë ndjeshëm. Nëse do të flisnim për skenën teatrale në Shqipëri, pa diskutim vendin e parë zë betejë për teatrin kombëtar, por në fakt nuk ka qenë teatri kombëtar institucioni që ka prodhuar më shumë shfaqje, edhe pse tashmë ka një shtëpi të re, atë të Art Turbinës. Institucioni më i mirë për gjatë 3 mujorit të dytë të 2019-s në fakt është teatri kombëtar eksperimental Kujtim Spaj Vogli. Ndryshe nga vitin e shkuar, në të njëjtën periudhë kur teatri eksperimental numëronte rreth 114 shfaqje, së paku në këtë sezon një vit më vonë, teatri eksperimental ofron 141 shfaqje për publikun, duke u renditur kështu si teatri i cili ka ofruar më shumë evente artistike, por po ashtu ka mirëpritur edhe më shumë publik. Megjithatë, numrin më të lartë të premierave për këtë sezon artistike mban Teatri Operës dhe Baletit, që sill 12 produksione të reja, 2 më shumë se sa përmbante kalendari artistik një vit më parë, çka pa diskutim mund të përkthehet në një stil teatrale të ngjeshur, në kushtet kur opera dhe baleti nuk kanë një shtëpi artistike. Të mendosh të vesh vepra të tilla gjigande kur dhe nuk ke teatr, sfida është shumë e madhe, por jemi të guximshëm dhe sigurisht po të mbështetesh tek partnerët e duhur, çdo gjë realizohet.
por në të njëjtën pedonale, vetëm pak metra larg teatrit kombëtar eksperimental Kujtim Spaj Vogli, gjendet Galeria Kombëtare e Arteve, institucioni që ka ofruar më pak evente artistike përgjatë këtij tremujori. E ndonë se një vit më parë, në të njëjtën periudhë, kjo galeri ka mundësuar 2 ekspozita për publikun. Këtë vit, kjo galeri ofron vetëm një ekspozit dhe instati nuk e ka përfshirë në të dhënat zyrtare të bëra publike për këtë tremujor të dytë të 2019-s. Pikërisht për këtë arsye nuk mund të themi se sa vizitorë kanë hyrë brenda galerisë së fshehur nga reja. E njëjta panoramë ofrohet nëse analizon shifrat e publikuara nga Instat për vizitat në muzeet, monumentet e kulturës apo parqet arkeologjike. Numri i vizitorëve vendas ka rënë ndjeshëm, por të huajt duket se balancojnë shifrat, duke pasur kështu thuajse të njëjtën situatë të një viti më parë. Regjisori meksikan Guillermo del Toro nderohet me yll në bulevardin e famës në Hollywood. Fituesi i çmimit Oscar shfrytëzoi ceremoninë për të dënuar sulmet kundër emigrantëve. Jam meksikan dhe emigrant, me këto fjale pranoi yllin e tij në bulevardin e famës në Hollywood, regjizori fituesi i çmimeve Oscar Guillermo del Toro. Meksikani e shfrytëzoi platformën për të mbrojtur emigrantët pas sulmit në El Paso në fundjavë. Ka 2 gjëra që dua të sqaroj sot lidhur me mua. Pikë së pari jam i çuditshëm. Gjëja e dytë që duhet të dini është se jam meksikan dhe emigrant. Aktualisht jemi në një moment frike dhe përçarje të madhe. Frika ka pikërisht këtë qëllim, të na ndaj, të na tregoj se jemi të gjithë të ndryshëm dhe se nuk mund t'i besojmë njëri tjetrit. Por antidoti i kësaj gjëje është të bashkohemi dhe të kuptojmë se këto ndasi janë thjesht fantazi. Del Toro është nderuar me çmime të panumërta gjatë karrierës së tij si regjisor i filmave fantazi. Ka fituar 2 çmime Oscar, një Golden Globe, një çmim BAFTA dhe gjithashtu Luanin e Art në Festivalin e Venecias për filmin The Shape of Water. Si meksikan, nderimi me këtë yll është një gjest i rëndësishëm. Dua t'u them të gjithë emigrantëve nga çdo vend i botës se duhet të besojnë tek mundësitë dhe jo tek pengesat. Mos i besoni gënjeshtrave që thojnë për ne. Në ceremoni ishin të pranishëm regjizori J.J. Abrams dhe këngëtarja Lana Del Rey, të cilët vlerësuan vizionin artistik të Del Toros në fjalimet e tyre. Mirëshojmë dhe njerë bashkë titujt kryesor të edicionit. Këshilli i emërimeve në drejtësi kalon kandidaturat për disa vende bosh në gjykatën kushtetuese dhe për inspektoratin e lartë të drejtësisë, gjithsesi mbetet ngërçi për ngritjen e institucioneve të reja të drejtësisë. Ilir Meta kthen ndryshimet e kodit penal të miratuara pak javë më parë nga mazhoranca. Këshilltarët juridik të Kreut të Shtetit kanë gjetur mbi vendosje dhe paqartësi në një sër nenesh të ndryshuara. Ndryshon ligji për dhënien e shtetësisë shqiptare. Ministria e Brendshme tani mund të anullojë shtetësinë nëse ka indicie se rrezikohet siguria kombëtare. Rikthehet ideja e shtetësisë shqiptare për investitorët strategjik, më lehtë ndërkohë edhe për familjet nga Kosova. Parku natyror i Krastës lihet në arrest të plot nga Bashkia Elbasan. Kodra me pisha e cilësuar si mushkëria e qytetit po shndërrohet në një hapësirë të mbushur me mbeturina. Irani nuk i druhet një lufte dhe paralajmëron se në qoftë se kjo do të ndodhë, ajo do të jetë nëna e të gjitha luftrave. Pavarësisht kësaj, presidenti Ruhani kërkon dialog me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Odise Roshi në formacionin më të mirë të javës së 4 të ligës së parë në Rusi me sfushori shqiptar shënoi edhe golin e fitores për ekipin e tij si dhe u shpall lojtari i ndeshjes. Me këtë informacione kemi mbritur në fund, por përpara se të ndahemi u kujtoj të klikoni faqen tonë të internetit a2cnn.com, aty do të gjeni zhvillimet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Unë falenderoj për momentin, bashkë mirupafshim.